20 shkurti po afron. Dite e fitores. Është fundi i Redi Rams dhe regjimit të ti. Partia Liris ka qenë edhe do tjetë gjithmonë në mbështetje të gjitha protestave. Që 20 shkurti do tjetë edhe pasqyrimi asaj se çfarë është protest dhe çfarë duhet quajmë protest. Qoftë do të bënte kushdo në opozitë, një protest, ku do të përfshi gjithë faktorin opozitar, kjo s'bëhet duke fol nga balkoni Papës. Të gjithë në Partinë Demokratike të Sali Berishës dhe në partitë në koalicion me ish kryeministri në arrest, i kanë drejtuar shpresa tek data 20 shkurt, ku kanë thirrur njerëz kundër kryeministrit Edi Rama. Të gjithë po shkojnë në çdo rreth duke kërkuar të nisin një përballje me Edi Ramën në Tiranë. Të gjithë mendojnë se data 20 shkurt do të bëjë namin në kryeqytet. Të gjithë demokratët po marrin mesazhe në celular se duhet të jenë më datën 20 shkurt në bulevardin kryesor të Tiranës. Madje ka mesazhe nga Selia Blu ku thuhet se më datën 20 shkurt bie Edi Rama. Apo dhe mesazhe si kjo, se merrni çfarë të keni me zetora dhe hajdeni në Tiranë. Pra Sali Berisha shpreson se më datën 20 shkurt e rrëzon kryeministrin, por pyetjet për këtë datë 20 shkurt janë një varkë me pikpyetje. Si mund të arrëzojnë ata Edi Ramën më datën 20 shkurt? Çfarë do të bëjnë ata më 20 shkurt? Protest, revolucion, demonstrat apo do të tentojnë të hyjnë në kryeministri si në shtatorin e vitit 1998? A do të shkojnë dhe të flasin disa drejtues të Partisë Demokratike dhe më pas do të thonë, siç edhe thoshte dikur Lul Zimbasha, se shkonin në shtëpi se tani arrëzua me Edi Ramën? Por ndërkohë kryeministri pinte kafe me banorët e Surrelit apo Sipra? A do të qëndrojnë ditën natë në shesh për para zyrës së kryeministrit? Nëse më datën 20 shkurt të mbide 100.000 veta, qeveria e Ramës merr një goditje të fort publike dhe politike. Por, a do të jenë në shesh 100.000 veta? A do të mund të vinë demokratët e zhgënjyër si për herë që thrasin dhe më pas i nisin në shtëpi? A besojnë më demokratët se përsëri nuk do t'i përdorin siç kanë bërë tashe sa vite? A besojnë vërtet demokratët se deputetët e drejtuesit e Partisë Demokratike të Sali Berishës janë në një mendim? Apo ka grupazhe që synojnë të marrin Partinë Demokratike për të dytën herë Sali Berishës? Ndaj edhe më 20 shkurt, mbetet dileme madhe për këdo. Shumë veta mendojnë se data 21 shkurt do të jetë kur Bashkia e Tiranës do të merre në pastrimin e saj që do të prodhoj 20 shkurti. Dhe vetëm kaq. Editoriali Koha Jonë.